në të cilin ka ndodhur pra ky akt. Do të kaloj me njerë lidhjen tek Edona për të mësuar më shumë rreth kësaj ngjarje. Mirëmbrëma Edona. Mirëmbrëma Flanca, atëherë një linjë funksionale e kësaj kompanie që u realizua në vitin 2006 për riciklimin e mbeturinave të plastikës e ku deri sot paradite janë ricikluar mbi 50 tonelata mbeturina të gjithë Kosovës, është bërë shkrumbehi nga ora 11 e paradites sot në parkun e biznesit. Kompania Plastika është djegur e tëra sot gjatë gjithë ditës, si pasoj një zari që ende nuk dihen shkaktarët e ti. Në anën tjetër, forcat të mëdha të rendit kanë qëndruar gjatë gjithë ditës këto dhe një numër i jashtëzakonshëm i ekipeve të zjarfikësve të Kosovës që edhe në këto momente nga pamjet direkte që po ishin në transmitim, po mundohen të shuajnë zjarin që ka përfshirë edhe dy objekte të reja që kanë qenë investim i ri i kompanisë Plastika. Fatkeqësisht janë djegur të gjitha, në ndërkohë pas dite zjarfikësit na e kanë konfirmuar që tashmë zjarri është lokalizuar, pra nuk ka kaluar dhe nuk pritet të kalojë në pjesën e deponisë mbeturinave të plastikës që gjenden më një herë pranë fabrikës, por edhe në anën tjetër të pjesës malore ku me të cilën pjesë përkufizohet kjo fabrikë. Fatmirësisht nuk ka pasur djegje të fabrikave të tjera, kompanive të tjera që funksionojnë në parkun e biznesit, në ndërkohë që po vazhdojnë tentativa e zjarfikësve të Kosovës në kushtet të jashtëzakonshme për të minimizuar zjarin. Dhe kur them kushtet të jashtëzakonshme, në kuptoj edhe vështërsitë të cilat ata i kanë pasur gjatë gjithë ditës së sot me në sigurimin e ujit për të mbushur autocisternat e tyre me të cilat do ta minimizojnë dhe do ta ndalin këtë zjarr. Ata janë detyruar për shkak të reduktimeve apo mungesës së ujit në këtë zonë që të marrin ujë 2 deri në 5 kilometra larg vend. Në anën tjetër, forcat e KFOR-it dhe të zjarfikësve që kanë asistuar pasdite në lokalizimin e zjarrit, po ashtu janë furnizuar me ujë me autocisternat e tyre në aeroportin e Prishtinës. Pas dite, policia Kosovës nuk ka dalë me ndonjë raport të ri i cili do t'i tregonte shkaqet e gjithë këtij zjarri, në ndërkohë që vetë kryetari i komunës së Drenasit Ramiz Ladrovsi ka thënë që do të kërkohet përgjegjësi për faktin pse s'ka pasur ujë në këtë zonë gjatë gjithë ditës dhe kjo gjë e ka vështërsuar edhe më shumë ndaljen e zjarrit në parkun e biznesit respektivisht në fabriken Plastika që u dodgj gjatë ditës e sotme, ndërkohë që këto janë pamjet direkte dhe përballja e zjarfikësit të Kosovës në luftën me zjarin, do të thoja një zjarri hatashëm, i cili gjatë gjithë ditës e sotme ka bërë shkrumbehi një objekt mbi 10 milion euro në parkun e biznesit.